Mirëmbrëma, urime, urime, po, s'na shikin dorë, po s'ka lidhje. Po shihet. Mirëmbrëma popullin ngult në politike, që s'merrni vesh kur gjoka politika se koqja bon sport i ron këtë ditë në Republikën e Maqedonisë. Për ndryshe të të përmirësoj, një sekonda. Politika është sport i ron për pesh atleta. Po kjo zënë që e ke thonë ti, okay, jo. Ja, që që në thamë. Mirëmbrëma popullin dashur i ngult politik. Politika është sport i ron për pesh atleta këto ditë. Puu, çfarë thoni? Jo, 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 jo. Këto ditë ashtu u bë gjithëllti. E lez, a besh. E lez. O çazim, o burim, o blerim, o agron, o joca. Si dini ju do sene, as njoni, as tjetri. Për hajë sezona re. Populli dashur, sezona re, emisioni ri, jetoni i ri, vjetër. Jetoni i ri. Fadili, pala pak më i vjetër, çdo ditë më shumë po shkojna. Ka ani e pleçninja. O, vjetë janë vish numërë të zotni. A din që të keni anë të ke me kalimin e kohës, të ke kur po lexoj numra, pe largoj telefonin, mi po numrat. Oba ti... Të ke por me kalimin e kohës, që ku mësu, që ku mësu, të ke që për mi vrejt prevaron të të pisho pi largë. Nuk më kam nevoj për siza. Direkt pishe, prevaron të të shqipe, o jo që. Manipulator. Prevaron të. Blerim, shkojna me materialin në vazhdim, do në aqet një dhe të dyre këso. Shumë bukër e ke vos të djenë, patelja dhe njërë urime, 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 po, urime dhe shpicat edhe gjithë shka shumë. Atë thash që kam ju ndodh aja që kam ju ndodh, po nuk po me besani, do më dhonë background në background, jeton kjo, ashtë mirë ti me spjegu pak që ka ndodhë se më në sensë marvesh ka futbolin gomë, kur të lunë futbol dikosh, me bo me konë kojshi, fqiu. Fqiu? Një shëjë dhe letat për mes në pa. Dëmonë një sekund futbol më qiri. Dhe i kënjone a këshyre dhe ke 22 burat njërësit. Të ngomë mas një tupit. Të ngomë mas një tupit. Një kojshi ju një ka pasor për Gjermanisë. Më si leni të thmin, tha mu mus bez veti, tha qëta del, dali avlin janë i të cëpa. Krejt ka një top. Edhe jasë gjyti topin të shkolla, tha luni. Jo, kjo është një story interesant, Fadil. Ka dhe zon, blerimi nuk pilshën zon, se mduke të ka posë dhe... Zagonisht kur rejen, rejen me zon. Derim, a ka me zon, a janë tu rej me zon? Pa që? Në studio dhe pak, studio. Kjo në gjari është zhvillu në... Fatmir, ishe e zonin! Është zhvillu në Kosovë, në mes të dy ekipër, është Deçani me Prizrenin, dhe ja këto skena jenë të meruse. Po gjoj me shisha, në këtë shekull, ku njerë zvullojnë gjera e gjera, këta këshyrin morë re. Shka zvullojnë me ti, s'la ka zvullu kjerin të lenë në kolonë, do të me blia agregati, për lejtë. Ja, në kontroni këti populli. Civilizimin i shoqënie të regohet edhe në përmes sportit, kur ti humë, në qofë se ti ke humë, qërë që shqyrë mja thuj krytë, qërë, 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 qërë. Ja, por rashin ziburat, mund pëlqen. Edhe ketë, qërë, qëka është, qa është këtë fenomeni... Gjerim, përshka që një materiali kam janis me këqyrë futbol? Qërë, fenomeni... Duhe në rutroni këti po. Po, kërkush, kërkon... Duhe në rutroni në pofi, po. E vërtet është. Në kërkush, kërkon nuk e nje, edhe problemi është që... Më nuk është të edhit kërkush kujt është të i sjellë. Se qërë një një erdi mshaj, një lejtë, që tash nuk e di kërë është i mshaj. Tani këtu ka kalu në personale, ki parasysh edhe një një që... Në të nërmjërmeti! Një një që se ka morë me kerë, ka unë kënë punë. Qërë vjenë hajtin pazar, ka dalë se dhe unë e pak. Po, po, këtu ka kalu gjithë shka në personale edhe... Kratjet e autobusi edhe atje që të rasin zaglam kundukteri që i ka lipare njerë që i ka pas edhe që aty e rej kja me që mi kesha është e frekshme bëhet fjallë për Shqiptarët Kosovës në shekullin ton modern e kja është e që ditëshme e një ashtu edhe frekshme Blerim dhe që e dhe pak Fatmir se si jem të plik Fatmir në kuar o këtë bëhet së fosë kënina e që këtu pa Që dalë, stash. Që për qëta e në rej, për penal, go! Qërë, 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 qërë. Derim, qërë, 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 edhe... A ja vishë që penal, vishë që... Edhe pak në krinit, bro. Derim, shkojna te... Te material... Këta në njeve dyve qështu në studio, po... Jetan, sot e këna njës me rafje, edhe do e lëshojna një material... Këta... Shqibjen para arsi tonë, babalare, të jetë... Etri tonë. Etri tonë. Etri tonë.
I kam pas do loja në përru, da e lez. Edhe jo, co. Ashtë mirë me lëshu, kështë në treshe edhe njerë, po. Vlerim, lëshu materialin, lojrat olimpike, ta këshirën. Fatmir, nuk jenë aty një studio. Në Gjermani në vitin 1980 po prodhohen Mercedesi, BMW-ja, kurse e triton në odë kësh, pimsh, tës, e qysh, pse, pse, e qysh, e fka, e... Gjerman të salduat Mercedesi. Jelë plus robotja, e pa, bëz, bëz, bëz. Hala, na të u njek me peshkira. Du me thani thonje të madhe. Au, jeve i ndërum. Këto dit, kanë... Janë të ndodhë dhe ngjarje interesante të cilat në vazhdim në emisionin tonë dhe t'jenë tim. Për shembull, ai problemi në komunën e Vrapçishtit, pak dojhim investigim dhe i shohim kush janë ata njerëz. Pse kanë shku deri aty, po ne në përkraje të gazetarit tonë Bashkim Sulejmani, do e lëshojmë materialin të cilin një qytetar ose një fshatar i ati vendit për ku bëhet fjalë jeton për ndërtimin e asaj xhamis, kishës, po një objekt fetar. Po. Ka ndodhur një sulm ndaj gazetarit, domthonë ka më shton në përgjithësi në Republikën e Maqedonisë që ta kuptojnë njerëzit. Demokraci është edhe cilësohet ai vend ku pakica, këta nuk e këmë thonë, unë e kanë thonë njerëzit që e kanë bërë demokracinë, ku pakica e ka të drejtat e plota. Dëmën, pakica, dhe në këtë rast, nëse jemi na ma pak se Macedonët, shtetja demokratik kur shqiptarve i avjep të drejtat atë sa i takojnë, dhe nuk i shtyp, nuk i... re, nuk i vranë, demokracisë përkufizohet, përkufizohet me vlerësimin e pakicave në një shtetë. Një shtetë. Shkojna me materialin e bashkimit. Ekipi i televizionit Alsat, gjatë raportimit në fshatin Gallat të komunës së Vrapçishtës, është sulmuar fizikisht dhe verbalisht nga një banor i fshatit. Të njëjtit i ka penguar raportimi televizionit Alsat dhe medjave të tjera, duke i akuzuar pa bazë ato për nxitje dhe raportim jo objektiv. Jesi më rodavni, kamerit e dhe vjen e më adhavde. Dali znaj? Dali imash nalog kjo dhe snimash? Imam. Haj, pokaži go. Imam. Pokaži go nalogot. Dali znaj? Nalogo, pokaži go. Zemajte kolata i da vjen e më adhavde. Mi ovde imame soživot. Së ludite. Zato asme dojdeni, zato i sot život sme. Nema, ima kuj da kažet. Si ma crkoven odbor, crkoven odbor që kažet. Kost ima vnej za kodnijot odbor. Ajde, zamajte kovata, nesme me rodavno. Da li znaješ da ka odgovaraš zakon? Ja se odgovaram, odi tuži me. Odi tuži me ti mene, slobodno, a ti si, a pakuj kovata i bjegaj. Po daleku ne smeš da me čepkaš, ne ti pravam ništo lošo. Ti ne smeš uve da zastanuješ, ti vikam pali kovata i bjegaj. Smejam da zastanam, ovo je javno mesto, zakonski imam pravo. Nemaš pravo. Imam pravo, javno mesto imam pravo, a vije mi zabranjavate da ja vršam. Odi vo televizije. Ako misliš da me plašiš, ne si me rodavim. Grešiš, ne, ne, ti nemoj grešiš. Da digaš glas, da zbore me kako luži. A me nemoj da predizvikuoš. Ne me plašiš ne, uopšto. A ba ti mene ić, veruj. Ni na kurok nije sme, moj, jasno, ne, jasno, alal da ti je. Što alal da mi je? Ti je zborovi. Samo nije, ne sme dojde ni za Belja. Sme dojde ni za... A ojte, ne sme ovde me rodavni, vije da snimate ni selo. Blagodaram. Ajde, brišite. Blagodaram. Ajde, koje me pratil, koji tamo na kave zemet. Rastin e denoncuam në stacionin më të afër të policisë. Denoncimin e bëm mbi bazën e sulmit ndaj personit të zyrtar. Në stacionin policor të Gostivarit, i morëm vetëm të dhëna tona, ndërsa u detyruam që rastin të paraqesim edhe në SPB Tetov. Pas këti rasti ju të këndshëm që e patëm në fshatin Gallate të komunës së Vrapçishtit, ne ju drejtuam stacionit policor në Gostivar për të denoncuar këtë rast që u penguam të kryejmë punën tonë si gazetar. Zyrtarët policor në njoftuan se personi cili ka kryer sulmin verbal dhe pengesën ndaj ekipeve televizive,
e posaçërisht televizionit Alsat, është i njohur për organet e rendit. Në kartën e tij penale janë evidentuar disa vepra të prishjes së rendit dhe qetësisë publike, kanosje dhe pengesa të ngjashme ndaj personave zyrtar. Sipas kodit penal, pengesa ndaj personit zyrtar parashikon dënim me burg deri në 3 vjet. Verim, këthena në ekran, jeton, dëman e pa e ngjarjen që ka ndodhë, unë e përdu me thanë, nëse ne si qytetar të Republikës Maqedonisë fillojmë me pas probleme edhe urrejtje dhe nëzitje, dikush që donë të nëzitë urrejtjen ndërfetare, besoni publik i dashur që do tjetë problem sepse në cili do popull dhe cili do besim, kur fillojnë fërkimet rreth temave shpirtërore dhe fetare, mund me pas problem. Kështu që ne e lëshum materialin për ta përkra bashkimin, ma përpunën që e banë sepse kemi kolegë, jo vetëm në televizion, po që zdo gazetarë të i cili do sulmo dhe tjetë pjesë e breaking news dhe ne do tentojmë në gjitha format qatë që sa kemi mundësi që ta sensibilizojmë opinionin, do me opinionin ju tregoj me ligjë, do me dhe ne jemi persona zyrtarë dhe gjdo sulm dhe i personave zyrtarë ashtë 3 vjetë. A shumë interesant jeton me thonë se në fund, gazetarja jonë tha që policia ka thonë që personin në fjallë ashtë i njohër për policinë. Që i bje recidivist, dhe më thonë... Edhe banë probleme, po më në komë interesant, a ashtë i njohër. A e ka arrestu, be vla? Thotë nuk je i dëshirushëm, bileti speciali i Alsatit, ti diltu, kisha, o të bori kishës... A më dokë që edhe përdori... Një fjallë, po, po, unë e lëshohë me qëllim pa atë pipin, Po më në shprej, një shprej banale të imon është veç më u kapë dikun. Do më thonë, deri ku kam rrinë guzimi, po për këtë personin, ne në Breaking News do sjellim dhe fakte interesante në vazhdim, në emisionet tjera. Bashkim të inkurajojmë që të vazhdojsh punën tonë, sepse në kemë basë, edhe neve si kolegë, po besoj që du të kesh edhe shtetin, Shoqata e Gazetarëve ka reaguar lidhje me këta, ne e bënëm emisionin shumë serios, sepse tema është serioze, sepse sot i ka ndodhë bashkimit, nesër mund në ndodhë edhe neve dhe se cilët që është pjesë e mediumit. Thirja bëhet gjithmonë për qëtësi, nga se cila palë që vije dhuna, dhuna është e papranushme, për se cilin komunitet, Dhe unë e menaj edhe besaj edhe du me besu sepse ne në Evropën jug përendimore duhet të fillojmë të vedisohemi edhe të jemi shumë ma bashkëpunus edhe shumë ma kooperativ pavarësisht dalimit të ngjyrës, racës, komësis, gjuhës, ne mbi gjitha jemi njerëz edhe si të tjilë duhet të respektohemi me që jetojmë në të njëjtin shtetë. E bajmë një shkputje këtu për arsye marketingu dhe do vazhdojnë me materialet tona pak. Do mëllon në Gjerman të bajna pak shpas, adit më se maltretojnë a njërëzit, se kjo tema ka qenë gjithandej. Në Verbunga? Në Verbunga po shkojnë, se pa boost problema, blerim boost! Jeta në këthym prej marketingut, po Kërqova ka njësë përveç politikan, po banë edhe kunguj. Kungull. Kungull. Vek ishë bo një onë një kungull, po të bëj bej rafsh sa one që jam kom, tash ati që të projtë nga. E kena pas një faharin, ati e në katon, po rajke për shumë, dhe ke si vjetë, ka ndonë orat shumë mirë, tha. E kena marrë një kungull, qa që i madhë shka kena hekë 10 vetë dhe e kena qitë në prekolisë të rektorit ta e një farë kodrë për pjetë, tha të rëtlovaj kungull. Ava... Tha ma zi e kishën problem që me bëmi më shuna i shpisë.
Po, e vërteta, e përmelidh me këto, edhe është e vlefshme me tregu këto. Si ti Barceleti, kështu të tha, edhe në tha, shkëshin do misafera, adin, edhe kur më rritën edhe për vesin, tha, që shkallove rrugës, sa mirë, ma mirë. Tha, po në rrugës si, për tha, e po më tha, i po më do tha, ty nuk lakna. I zhubo tha një lakën, rafso shpia jote. O, Bretha i poshtë që atjen Zabel të pështëm, dhe prej ishin të dru, dhe sa glom, dhe ka kanë të jamaru kosën për me shti të rrshije. I ka më dhej që lehe dhe ti më të mësion. A, më kujtua, ja, Blerim, rajke njani, rajnë, sa përdejnë në për ota e thershin për me bërë shishet. Po. Edhe jërë vlavi për gërbetit të pe peshe që këtë vlavin e tina e kanë marrë pak si në përkome, pe zaj e batin e... Po, s'petrajtojnë. S'petrajtojnë, në pjaba e no e Ibrahim e zba kalzuhë në një rast se në ka upë më abeti, tha. Po. Kam ju kalzuhë me tha dola në Lival një dit, tha kur ka njës, tha një qenë me flëtëru, wow, na, aj prej marrës, aj vlavi që kishar për Lundre. Pjaba në, o bac, o bac. O burra, tha me cëngani, tha se unë e kesh aty, ati. Prevenzjeri të visitatës. Tha unë e kesh aty, tha një shqiponje e madhe, erë, tha e kapi një klesh dvogël, tha dhe qaj për pjetë, tha dhe aj kajajc, kajajc, baj ke këta kjo do që që janë një të fletëran. Ja van ati Ibrahim i gjizën, tha se e kretu, e kretu. Lërim, shko, do të thonë, materiali është me kungullin i cili në rrjetet sociale është pa shumë i madhë. Lëshua materialin, kungulli i gjigant në cërvis të Kërqovës. A Gjazenel i gatshëm të adhuroj faren, tregon se si të edhe tregon se si të kultivaj. Do me thonë, prej me jeton nuk është bash i vogël kungji kur ta kqyrë kështu, apetin? Kjo për në falë kungji, kungulli se aj kungji në nga... Po, kungjit, ka me jetë në kry kungji. Ka me jetë në kry kungji. Ideja është që po mënona me marë një... Se fotografia ka nërë edhe dinë më të mashtru. Se mund të këtë qitë në kjo plakë jo shumë shtatë lartë edhe... Do këta një kungulli shumë i madhë, po për bëj krahasime aty të... Mikrofonin, për shek ku e ka vendos mikrofonin? Po, ko gjaj mama. Te kungulli, edhe prej fundit mikrofonit, deri të aja pika ku e ka për fundit, ko gjaj gatë po do këtë... Dere ma bajtosh janë kungulli i malë, se ka me kalzu këtë punën e kungjit, pëse jam të e përmenë, se po du me kalzu rastin e... E kungjit. E kungjit në Nasradin Hoxha. Nasradin Hoxha, ma si njësëm me forë, e kështu, po kjo... Kjo ka të baj shumë me kungullin. Me plot situata. Kë kishë morë Nasradini njerë një dhomë me qiratë njane, a ditë këtë njerë. Edhe i thëtë, sa kimi najtë Nasradini, thëtë një javë, a ditë. Tha, ma honi me Nasradini, që ka shli i rahini, Nasradini i tha, mas një të nesër me naj, i thëtë, a banë thëtë se jam për ullë. Po. Thëtë edhe, po du me lëshukit dhomen që e ku marrë me qiro, po thëtë me lonë që një farë strojë, që një qantë, me lonë që tu. Në qëtë këngjë? Ku me lonë, aja kështë gjitë, e kështë gjitë një qo me të zidit e kështë ti një farë këngjë. Po. Tha me lonë që aty të qoj këngjë, tha. Aneve Nasradini, tha se më adin i njafshëm, je leje. Mas një dy djetë e u këthy Nasradini, tha, banë me morë dishka të aja qanta. Të cila qonë të kungjime që e lashtë. Etja ka shtru zulumin blerim për dit, nalë po marrë të shkanë qonë, ja po lëno, u mënoj ka i me ikat kungjin, s'mu i ke me ik. Tha, a di shkanë... Duhe në utroni këti popullet. Sa, këtë një ndru. Tha, a ka mundësi, tha unë për ta fali që të dhu mas me spaguj, kur gjo më sëmë thërma. Dhe unë përshka kungjit të epitaj... Dhomen. Jeton. Na tash i kena marrë edhe Kosova, edhe Maqedonia, i kena marrë liberalizimin e vizave, edhe po shkojnë, adem, po shetitin, po shojmë. Në Britanit madhe me shku duhet, më falë jo, që se une kam fajnë, mësë ki problem. Në Britanit madhe me shku duhet vijë speciale, apetin, për tash përdojnë me balë një farë sistemi, më duhet e kanë banë që para se me shku... Po, duhet një farë takse me pagu... Edhe me ishti do gishtat, dhe zdishka, po, gishtat ne kanë marrë mati ata. Edhe nga ka orë dhe këna por një video interesant, njerëzit këshin bo taksi për qenë. Po...
Po, po, po. Shohim, shohim. Hajde të shohim. Jaku ka arrit Anglia, shikoni pak njerëz. E merë që jenin me Uber. Unë të lonë lesh në për autobuzat të prit në për stacione, që jeni për qef me Uber, dogi taksi. Jaku ka arrit Anglia, dogi shikoni taksi. Pak njerëz. Do më onë, e merë që jenin me Uber. Unë të lonë lesh në për autobuzat të prit në për stacione. Kyrë të lonë lesh në për autobuzat të prit, aj Jaronia ka pagu Uberin i ka thonë, ka ora 12 që ka me reqenin, se mërzitet. E enë ma pak në për qytet dhe të shë... Dhe të knosit pak. Pa let shëve dhe aj pak... Edhe shko njëri të më shumë... Shë zëtë një mirë dita të qenit, aj një mirë si jeni... Aj një ndodhë që shkallu të sëtë... Ja që i lderen, aj jenë mrena, aj alëshon taksimetrin, në fond fakturën... Ja enë qenin. Qka punove sot dhe qeje? Ne jenë dhe qeje. Qka punën ti, unë punojnë taksi për qenë. E ka hezë bota për para, sërëzisht. O, në pëmënaj që bota ka shku për leshë, se... Ska faj kërë, ka një ditë njësë në piqajirit nga. Pa. Jo se kjo është lidhët me atë kalablokin. Pa. Vlerim njësë në ka një ditë piqajirit, kur se kam kërën, ja e kam marrë gruja, ja diçka, diçka më kërë, dalë atë të për një farë ullkry që e presë taksin, edhe tu në alë taksi, është i dore në gjep, i thamë, a u lu dhaj, thët, ja, thamë, po du më shku të alë soti pak, ish kalablok, anë i thët, blo, s'pëlle viski, i thamë, le se përshka i kam, se 3 km, oh. Pëdyn, se s'ma qetë matematika, po s'ta qetë logaria, se prej të vero, dite alë soti i banë 45 minuta, sa? 3 km, visar, nga një, banë e bre, për i me e kam se, unë e kom ndesh me ta bo të challenge-in edhe kam e ta bo, banë e bre aty të prej të vero, për mi asfalt një rrugë, me stuba, s'ki nevoja s'mi u pagu aty në shpijat që ja vërdzana, s'kur gjo, që ishi thënë e sajnë, se di që ka një par fjallë aja, ku t'ja merë shpijin për rrugë. Shpronësim. E, shpronësim, s'ki nevoj, vi që i pan stuba, të kom po në kinë, se zhenë e kom po. Qështu kalon edhe pi të vera vjen të bit pazarit, ashtë na që dojna me ardhë, edhe s'pëdojna me ullë aty të berni me ongër nëjtë të lumbë, pa. Edhe s'kina punë për shemëll me ongër nëjtë qebapa nëjtë kësi, na vi që jupën për mi. Edhe të vene. Pi të vera... Për ndryshe këto, për më ta se ti pëthu pak edhe me ironi... Po jo, s'pëdo me ironi, për pak si minuti. Për më ta vërtetu, për shemëll në Prishtinë, ka fillu kryetari për parim Roma me bashku pjesën e qytetit. Pjesën e Dragodonit, ishtë Dragodonit është Arblia, sepse ndonë Hekurudha. Edhe ka bo një farë planet që ka prezentu dhe që është të punu në drejtë, me bo me shkollë elektrike, që nga Dragodoni për me konë të palati i Rinis, me shkollë elektrike për... Si kur supermarket? Si në supermarket, për 4-5 minuta me kallu... Veç rengë, kështë banë më ave... Edhe me kallu... Bravo për barim, respekt! Aje të sohet, është të upunu në atë projekt, po me gjitha të... Unë ka me provu një dy taksi mi qelë për shenë këtu më spajet puna. Pa diri s'po thetë, visar mi abo me shkollë elektrike, po të vishme ka përcyu dë gjyshë. Po vishme ka përcyu Allah që atë ka dhe blokin primekë. Se serëzisht, pëse nëllet njëri me ongër të lëmë, midis bërlogit edhe naftit, e të tarë dhe era benzin edhe e hanë të lëmë bin që aty, Po va, edhe banë ma betin këtu... E ka fokusin të tullumit se ka fokusin të tullumit. E kalon kjerin atë parkut 130.000 euro me 4 shmikobocat e tullumbin... Gjem, o gjem, shponi mërë nëjko në Greqia, nëjko Zuba, nëjko nëjko tullumbin... Po... Me pas kjerin 130.000 euro se shra parkut... Ko vëtë, po... Pa s'ka vërë ko vëtë, po normal... E vërdet... Po qërët, ashtë tema po lidhët, jë dojnë doshte s'doshte, dojnë... Që këqyre shka i ndollë për shemëll... Për dalim për të na, që duhet me prit njonin të full atë të umar vesh ata për pazar, për dorë, se më ka me këtë nëmë, e ndalë në asfalt, këtë të zgatë të dore për 2500, aj, që është ka i ka ndollë këtina, lëshua blinim, lëshua vijat e borda, lëshua, që? Zvetaj. A përshe blinim, le, banë lupë, që? Jo, ishme së që ditë. Tak. Je nëllë vijat borë dhe era, nënë kam drejt... Unë që këne këme kalu... Kam sor jam. Se s'kam kajamaj. Kam sor jam, vallaj, po, që, jo, ishë me suqytit. Anështë mirë që tu mja njësë... Po, vallaj, të na e qelë kështu, e qelë dhejën, po... Ama se qelë, ma. Ama se qelë, ma.
Vizhin Kosovë, dikon, që sot ma dërgoj dikosh, 250.000 dhe në 300.000 armë që i kanë qytetarët në përdur, e ki për asysh. Janë shumë pa dhe. Për hekër mi shqit, kojës e të parë. Janë shumë pa dhe. Unë në këtë shifër nuk e kam të... Të konfirmume, po. Të konfirmume, po me gjitha të Kurhan Huder edhe Vjera vjen. Po. Po që... Ne do të më mënu me bëma të mirën të mëndshme, edhe në këtë emision, edhe me folë për dukurit negative, edhe me posë edhe nëjë dukurit pozitive, është mirë, me të regu një historie suksesi, ka shumë gjona që neve na preokupojnë, e kumë përserit, e kumë thonë, e zdua ta përseres prapë, që po i njëti mentalitet është si këto si në Balkanë në përgjësi, por që na do të më mënu me bëma të mirën, e mundshme për njerëzit me që neve na u ka dhonë hapësira televizive. Ne do të mundohemi të bëjna më të mirën, po jeton, unë i përcjeli rjetët sociale për të edhe ti edhe unë dy të jemi aktiv në rjetët sociale. Tash, bota është një katun global, për shembull, pse na nuk i marim model, diçka që është e bukur edhe me implementu, po sen e ma i rëndësishëm është, a e ke po, në përgjësini shqiptarët, që se po vinë dhe mësafer se pepshina shpinë. E vërtet. E në rejtë që më shpinë. Si të dilëshim koridora, a në banes, a në shpi. Pia ty e anejës, në interesant. E vërtet, nuk kujdesemi për ambientin. A ke po mësullë një ambulija se shqiptarë mësafer, mas mi gushvarë. Ty e morë kronin me akrej ambulijë, se dhe ato parë fjetë. Shpinë kina qef me kostë. E këmë thonë këto në emision që e ka pyta i Zvicerani, njënën i ka thonë, shumë kam qefë më armi, a po shpija t'juve, kjo është ditë. Ka thonë, pëse? Kjo në rrështë të vërtit, e kemë të reguat me një emision tjetër. Thëtë, po nën stop, punëturët, thujnë, ajde më leseme se ki për veti, për shpitone. Po, e vërtit. Thëtë, masë ju shqiptarët po thoni, masë ki për shpitone, garantë shpija t'i kini. Ne vizlin. Vizlin, gjatë, gjatë. Edhe e vërtit është kjo, kjo e vërtit është e pamuhushme, kështo që po besoj që është storia e? Jo, ne kemi me shku me materialin, qërë, materialin s'ka të baj me këtë ma betin që dhe e them, po ne, kemi qenë dëshmitarë këtu në Maqoni, është një lidhje hekurudhore. Po. Po më pengoj kanë pak. Po. Hekurudhore. Hekurudhore. E. Që është koridori... Të dheja për të lidhët. Po, të dheja. Koridori 8. Po. Ashtë e parapone... Jo, se që, mësë më dhja, mësë më shtërinjë atë, mësë më shtërinjë. Pse, mërë, pse mësë më shtërinjë, mësë shtërinjë, mësë shtërinjë, mësë shtërinjë. Ose jo cëllë këtë aminjen, dhefti me shku zëmë. S'lojnë asë mështri. Koridori 8, mdoka, a blerema i thonë koridori 8, aja hekurudha. Edhe jetonë që një 20 vjetë atë unë dërtu, për dojnë me bërë një farë hekurudhe prej Bugarisë, për shumë lidhë Shkupi edhe tani me Beograde, me Allah Runa, me shku ka Kërqova, me dollë Shqipni, edhe dikun me leju 200 km në orë. Do ma leju... Treni. Treni me pas shpejtin dhe 200 km në orë. Nuk pja promo vaj kërkujnë projektin, po ku më dëgju kështu lafe në përqarëshi, që ja kanë huqë. Për shemëll, nëse delë për Bugarijës, si të më lidhë në Maqoni, e kurulla nuk zatejte, dhe ja kanë huqë pak. Ja kanë huqë edhe gjë... Edhe kurienor dhe aj ingjineri... Ka thonë, ka dalë tash qyshme... Qysh me silë tokën kështu atin, vështë pak e me kurulla. Që kësure edhe këj mjeshtri, këtë nuk këtë bajme këtë ma vetin, dhe ma nuk ka fotografia për temen që thash. Por që lidhët. Po që lidhët, se të na lidhët në senet edhe... Jo, sa glam më nëllë me analizu edhe mi hi kësoj fotografie me gjithë dikun Balkan kjo është. Jo, ja të garantoj se kja në Evropës gëtë. Kjo në Europë, në Japoni, ty bëndë ndodhë e asë në Kinë. Ku, në Japoni? Po bjellofi, do në kjo... Fix është në... Në Japoni? Në Balkan? Në Balkan. Asë në Evropë, zanë, Balkan. Shkojna edhe me fotografin tjetër që e kena, rruga. Jo, nuk shkojmë iqë, sepse ne, shikusë të ndeluar, i përmë në gjithë,
dy minutat të cilat jenë të para-para. A? Reklamomi pak që ato... Po, edhe këthemi. Ja, he, që kretëm se kena pas marketing në mërë, da jo është kajru, po e tëmë. Jo e kena një fotografi? Cilën fotografi? Ato me fotografia që është me rrugën. Cilën me rrugën me? Është bërë një fotografi, e ka në material blerimi. Blerim më selëso se 30 minuta, a ma e rrujnë për emisionin tjetër. Shohë, në gëmë të mullë, shohë. Këtu poshtë është një numër i telefonit. Dërgoni videa të juja, që të mund t'i publikojmë. Në ndihmoni shumë në rjetët sociale jetu në eko, që jep me thonë ato. Po, në ndihni në rjetët sociale, Instagram, Facebook, TikTok. Dhe kështu me radhë, por që është në nësi në YouTube. YouTube-ja, emisioni nuk ka kanal të vetin. E lypni televizioni Alsat edhe e gjeni emisionin Breaking News si playlist dhe jo si kanal i vetëm. Ka që ishte përsonte, dëshjemi të shtunën tjetër. Mirëpafshim. Mirëpafshim. Tjetën orime sezonë re. Faleminderit shumë. Po s'po do këndurët. Ska lidhja, dhe nga ka prejtë. Njetja është i mirë. Njetja ka në mirë. Blerim, futje tranzicion, shpic, ditën e mirë, notën e mirë, mirë poshim.